Mirë, jemi përsëri bashkë, do përpiqemi të kuptojmë më tepër se si është komentuar edhe në shtetet përreth. Ngjarja mes Izraelit edhe Iranit, kur them përreth i referohem vendeve pranë nesh. Fillimisht do doja të shkoja në një lidhje direkte me Edmond Gurin. Edmond, të përshëndes, faleminderit që jemi me mua. Si është komentuar në Greqi, qoftë edhe nga Athina zyrtare, sulmi iranian ndaj Izraelit, cilin ka, po themi, mbështet më shumë Greqia? Edhe Greqia në kontekst dhe në një paralel me bashkimin Europian dhe kërësisht në qëtë e bashkët Amerikë dhe aleatët e Izraelit, e ka dënuar sulmin, ma dje ka shpallu dhe e gëtë shumët lartë, ku ditën e djeshën zhvilluar një takim i Këshillit të Sigurisë të Greqisë, nën kujdesin e vetë kryeministit Mitsotaki, është kërkuar këtimi një heshtë nga qëtë e bashkët Amerikës të Ministrin Mbrojtjes Nikos Denjas, dhe pa dyshim që po bëhet vlerësimi i situatës dhe për parashikimin dhe për marrjen e masave për një mundësi të përshkallëzimit të situatës në linjën e mesme pas sulmit të ndërmarrë drejtpërdrejt nga Irani kundrejt Izraelit. E kuptoj qartë. Megjithatë, unë dua të ndalem më shumë tek marrëdhëniet që kanë me këto shtete, përveç se ndjek një linjë logjike të Bashkimit Evropian. Çfarë marrëdhënies ka treguar historia se ka Greqia, qoftë me Iranin, po ashtu dhe me Izraelin? Grekia ka preferuar për faktin e procesin e politikës së jashtme, për zgjedhjen që ajo ka bërë vitet e dekadat e shkuara, kryesisht pozicionin sa gjeografik, duke qenë një port hyrje në Bashkimin Evropian, pra një vend delikat, kryesisht dëndësia e madhe e të themi popullsisë muslimane që kanë emigruar shpeshherë dhe në shekujt kaluar apo dhe dekadat fundit që hyjnë në Greqi, e ka bërë Greqinë këtë një politikë jashtë më të kujdesme duke ruajtur një ekuilibër. Ajo që është vërë kohët e fundit që nga viti 2019 kur pas vizitës historike në më të që e mështu të kryeministat kohë e Aleksis Tsipras në shtëpinë e vartë që u quajtë në Greqi në thosën e të themi i dorëzoi gjithësisht Amerikës, në një moment kemi një ndryshim të qasjes politikës jashtë të Greqi, cila harmonizohet specifikisht dhe plotësisht me shumë vëndët të bashkimit Europian, me shtetë bashkuar të Amerikës, duke lidur strategi me ta, dhe shumë të tepër me Izraeli si një vënd specifik, duke përforcuar raporte dhe duke ngrirë, thosën duke patur raporte të ftohta me Iranin. Ma dhe duke i quajtur atë një vend, e konsideruar si një vend diktatorial, një vend cili mohon të drejtë njëriut apo minoritetet e kështu më rrath. Jam kurioze në fakt, Guri, se nuk e kam si informacion. Shqipëria për shumë për para 2 vitesh për shkak të mujahedinëve po ashtu të luftës kibernetike të tjerë me radhë ka ndërprer marrëdhënie diplomatike me Iranin. Greqia ka aktualisht me Iranin dhe Izraelin marrëdhënie diplomatike thuajse të njëjta dhe njësoj apo jo? Jo, nuk janë të njëjta, ka diferencë në raportet diplomatike midis Greqisë dhe Iranit dhe sigurisht me Izrael janë tashmë në një stadium shumë herë më të përparuar, shumë herë më të forcuar, kanë të mundësime në një klimë bilaterale, miqësore dhe në atë strategjike, ku janë përforcuar raportet me një tjetrin, kanë lidhur një sër marrëveshjesh në turizëm, kohët e fundit, vitet e fundit në ushtri kryesisht ushtarake që përfshin armatime dhe paketë ndryshme të armatimeve dhe kohët e fundit pak në mediat greke raportojnë që është në diskutime si për marja, blerja sistemit mbrojtje e hekurt nga Izraeli dhe ndihma dhe bashkëpunimi në shumë sektor të ndryshëm. Ndërsa me Iranin ka marrëdhënie të ngrirë, janë marrëdhënie të themi formale, madje të ftohta, po të marrim parasysh që Greqia konsideron Iranin si një vend të sigurt, një vend i cili është diktatorial. E kuptoj. Dua të falenderoj shumë Guri për komentin. Shumë faleminderit.